Rikthehemi me hapësirën e të ftuar të ditës, do flasim për pasojat e një medikamenti i cili në kohën që u përdori ishte shpëtimtar, të paktën kështu prit atëherë, vaksina anti-Covid dhe ndërto ajo AstraZeneca. Kemi në studio një prognozëve më të mirë të situatës, por edhe periudhës së pandemisë zotin Ilir Ali Mehmeti. Zotë Ali Mehmeti, faleminderit që jeni me mua. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes dhe fundjavë të mbarë gjithë. Ku jemi në këtë pikë dhe në këtë situatë? A do të bëhet sërish thirrje për të aplikuar vaksinën? Situata është krejtësisht rutinë për ne, do thotë jemi brenda sistemit farmakovigjilencës këtu, pavarësisht që diskutim tjetër që sa kemi zhvilluar në Shqipëri do duhet ta zhvillojmë shumë, por farmakovigjilenca këtë bën, që do thotë shef nga njëra anë efektet anësore dhe shef nga ana tjetër efektet e mira, pra për çfarë marrim ne një medikament, një vaksinë, një terapi, një trajtim kirurgjikal etj., por dhe efektet anësore. Dhe bën peshimin, pra jemi në avantazh të njërës apo të tjetrës. Nëse jemi në avantazh të efekteve anësore, atëherë këshilla është kundra. Nëse je në avantazh të pozitivitetit, atëherë është pro. Problemi që kemi pas neve dhe kemi pas gjithmonë me vaksinat gjatë periudhës Covidit ka qenë që kemi trajtuar të gjithë njerëzit njësoj, sikur janë të gjithë një kallup, të gjithë kanë probleme, ndërkohë që kishim shumë të qartë që ka një gradient, pra mosha ishte probleme Covidin, sëmundjet ishin probleme Covidit. Gjinia mashkull, për shembull, vunte më shumë efekte anësore të rënda, ndjesë anësore, efekte të rënda të Covidit në krahasim me gjininë femër, në raport 2:1. Pra, në momentin që ke gradient, do të thotë që edhe këshilla duhet të bëhet si puna kostumit, bëhet sipas trupit njeriu. Pra, jepet këshill individuale, jo këshill e mirë, kjo është e mirë për gjithë. Që nga 5 vjeç deri 95 vjeç nuk funksionon kështu mjekësia. Dhe në fakt duhet të kishim aplikuar këto dhëna që në fillim. Pse? Sepse mjekësia bazohet në evidenca, mjekësia nuk bazohet në eminenca. Ky është gabimi jon, ky është problemi jon në Shqipëri, që ne bazojmë këtë mbi, nuk do t'i heq asgjë askujt, po mbi ekspert. Ndërkohë që duhet bazohet mbi të dhëna, pra të dhëna çfarë flasin. Dhe të dhëna ne i dinim, kjo tromboz me trombocitopeni, rast i parë që u përshkruaj, mos gabojmë, ka qenë që në shkurt të 2021-shit. Në mars doli diskutimi dhe që nga aty fillun të shifet sa raste janë, ku janë dhe filluan të jepen rekomandime. Për shembull, që herët Europa, disa shtetet e Europës, fillun të apërdorin, thonë, jo në moshat e reja, nuk duhet të apërdorin moshat e reja, këtë të apërdorin moshat më të mëdha se këtu e kemi studiu më shumë. Qëfar bëm ne? Ne bëm në të kundërt. Pra, qënë ke moshat e reja, ndërkoj që kishim dhe një vaksin tjetër që ishte Sinovacu, vaksin, ose kineze, se që njëfet ndryshe, aso kohë dhe aty kishim dhënat mira për 18-59 vjeçin dhe ne e përdorëm këtë vjetrit. Pra, ne duhet bazohemi këtë dhënat aty ku ndodhen. Dhe rrugës kur këto dhëna pasurohen, pra të vinë dhëna të reja, ne nuk e dim çfarë dhëna do vinë nesër. Shkenca evoluon dhe autokorrigjon veten nëse ka qenë në gabim. Pra nuk është çështje besimi në shkencë. Ne jemi skeptik dhe në mënyrë të vazhdueshme ngrejm pyetje shkencore, kushdo që është drejtimi shkencor ndin që ngrej një pyetje shkencore. Dhe më bën pyetje, po ky medikament bën mirë, po ky medikament bën keq, por sa kohë duhet vazhdoj, a mund të jepet këtë gjithë e me radhë. Që të kthehem te ky rast këtu në veçantim. Na thonë të dhënat, tashmë mbas 3 vitesh, na thonë dhënat që afro një person ndër 50.000 që ka marrë këtë vaksinë në Europë, pse ja them në Europë, sepse është zbuluar që kemi edhe një gjen që është më i pranishëm në Europë, paktën ky është i vetmi faktor që është zbuluar deri tani që të bën të prirur ta kesh këtë efekt anësor, pra trombozën me trombocitopeni nga vaksina, ndërkohë që nuk e kemi parë në kontinente tjera, kështu që është e rëndësishme ta themi. Në Europë ka pas një rast ndër 50.000, pak a shumë. Dhe një ndër 4 raste, pra le të themi një ndër 200.000, mund të ketë psu dhe humbje jete për shkak të kësaj patologjie në këtë rast vaksine. Kjo është shifra, 1 në 200.000. Nga krau tjetër, neve kemi sot në përdorim ato pilulat kontraceptive apo që përdoren për zëvendësim hormonal në postmenopauz, të cilën këtë problematik këtu nuk është shkaktojnë 1 ndër 50.000, por është 1 ndër 300. Pra, çdo 300 gra që përdorin këtë medikament në mënyrë të vazhdueshme gjatë vitit, një nga këto 300 do ketë një problem tromboze. Pra ju e kuptoni dash peshimi i shifrave është qartësisht në favor të 1 me 50 krasi me 1 me 300. Por kush është ndryshimi i madh? Ndryshimi i madh është informimi, pra këto gra ne informojmë që ke këto efekte anësore, ke këto efekte të mira, etj. Etj. Si ti mendon? Dhe në fund fare zgjedhja, vendimi qëndron tek pacienti. Nuk e detyrojmë. Problemi këtu ishte detyrimi
nuk ishte tepër problemi i efektit anësor. Pra kur ti detyron njerëz kundër vullnetit të tyre, këtu tani ne na fillon një problem. Ndërsa për sa i përket çështjes së tërheqjes nga tregu, që ka bërë një kërkesë në EMA dhe është tërhequr nga tregu, kërkesa nuk vjen vetëm si rrjedhje e kësaj. Unë do thoya që kjo nuk është fare arsyeja kërkesa. Arsyeja vërtet është arsyeja ekonomike. Pra, ato janë edhe kompani ekonomike, duan të gjenerojnë para dhe kjo ka qenë ajo me koston më të ulët nga gjitha, pra në nëntor të 21-shit, mos gabojm, kjo ka pas koston ndërmjet 4 dhe 8 dollar, fillimisht u diskutoi që do shitej non profit fare, pastaj vendosën ata një përfitim, po 4 deri ndër 8 dollar, Moderna për shkak ishte 29 deri 37 dollar. Coronavacu, pra Kinezia që ne kishim, ishte ndërmjet 18 dhe 23-24 dollar, pra shumë më të shtrenjta krahasim me këtë. Pra edhe ka edhe një arsye hetim ekonomik dhe kjo pastaj nuk evoluoi kurrë për variante të tjera. Pra mbeti tek koncepti origjinal, kështu që ndoshta edhe këtu efekti ka qenë më i ulët. E vërtetë është që ka pas një sulm të profilit, le të themi publik, dhe ja ulën profilin publik që në fillim duke sulmuar, ndoshta se ka dhe një luftë tregtare këtu në mes tani, ne nuk do të hyjmë kësaj pjese, se nuk na intereson kjo pjesë, por ne na intereson që ne të kemi konkurrencë në produkte farmaceutike që ne të kemi më të mirën e mundshme, duke kontrollu vetë, jo duke ja lënë atyre në dorë, na e deklaroni ju, duke kontrollu vetë me sistemet e farmakovigjilencës, dhe mundësisht me çmimin më të mirë. Por shumë e rëndësishme që të japim këshillat dhe rekomandimet sipas kategorive, grup mosha, smundje të ndryshme që mund të ketë personi, situata për shembull shtatzën apo jo shtatzën, gjëra të rëndësishme këto, pra duhet t'ia japësh këtë lloj informacioni si mbas individit që ke përpare, jo si mbas popullatës. Një popullatë është e mirë. Kujtoj gjithashtu që për këtë vaksin nuk u dha kur aprovimi nga FDA-ja. Në Amerikë nuk u përdor, nuk u fut kur, nuk u përdor kur. Pse do thonë ju? Dy kompanitë të tjera të rëndësishme ishin pikrisht amerikane. Dhe këtu ka një pytje, kishte një konflikt interesi apo jo në këtë vendim. Gjithsesi, tani shumë ky diskutim nuk është më sepse ajo u tërhoq. Por kujdes, nuk duhet të themi që kur të rriqet diçka është automatikisht ka qenë një problem. Dhe qetësojmë të njerëzit. Në qoftë se kjo kishte për të ndodhur, se ka njerëz që e kanë bërë, pavarësisht që kenes kanë qenë aq shumë, po në qoftë se kjo kishte për të ndodhur, kjo do ndodhte afër. Pra shumë shpejt afër kohës së vaksinës, le të themi 2 deri 4 javë. Pra në këtë periudhë. Kështu që të qetësohemi tash edhe 3 vjet mbrapa, është njësoj se qetësohesh nëse bie me avion mbasi ke zbritur nga avioni dhe je në shtëpi tënde. Ka kaluar ajo periudhë, por ama është shumë e rëndësishme për shtetin, por edhe për sistemet shëndetësore të ketë sisteme farmakovigjilence të rëndësishme që të bëjnë punën e vet, pse se kemi edhe një 14.600 produkte farmaceutike të tjera në Shqipërinë, nuk është se kemi vetëm këtë. Është e rëndësishme që këtë neve ta shohim mirë për të mirën e shëndetit. Pasojat që janë vërejtur tek aplikimi i personave që kanë marrë vaksinën AstraZeneca, është pra është një probabilitet që ndodh edhe me vaksinat të tjera? Apo vetëm thjesht është një specifik që ka ndodhur pikërisht me këtë vaksinë? Pra është normale që të ndodhë kjo gjë? Mund të ndodhë, madje po edhe vetë Covidi mund të ta shkaktojë. Të gjitha ato trombozat që neve kishim të Covidit i shkaktonte. Humbje jete, besoj mbani mend ato humbjet e kujtesës, brain fog, pra kjo mjegullnaja le të themi e mendimit. Ishte për shkak Covidit. Në raport, ky lloj veçanti, kjo lloj tromboze, nëse raporti ka qenë 7.66, pra vaksin versus Covid, pra i bie që e ul pothuajse tek me 88-89% riskun për të pas tromboza nga Covidi. Kështu që do të thotë edhe këtu kemi një përfitim. A shkakton, ju a thash, po shkakton një rast ndër 50.000. Që do të thotë mund të kishim evitu shumë raste. Shqipëria jo, se është e vogël në popullat, kështu që me këto shifra nuk është se arrim do të aq let. Popullat e vogël dhe kjo vaksin nuk ka qenë aq prezente. Kështu që nuk arriti numra shumë të mëdhej, se kanë qenë 2.6 miliard vaksina në botë të bëra të AstraZeneca-s. Ne kemi pas shumë pak pa tjetër, por duke dhënë këshillën e duhur, që do të thotë, njeriu të shëndetshëm, një njeriu të ri, njeriu që ka kaluar sëmundjen, shkosh dhe ta detyrosh, është patjetër e tepërt dhe ti nuk merr benefitin që do merrje nga vaksina, siç do merrte një person më i vjetër, një person dhe me smundje që nuk e kishte kaluar smundjen përpara, e me radhë ky do merrte benefiti maksimal, po themi, nga vaksina,
Ndërkohë që riskun e marrin gjithë njësoj, se ai risk është. Pra, a e kam unë atë gjen, apo se kam unë atë gjen, asnjë nga nëse din. Pra, është një risk, një ndër 50.000 që e merë për sipër. Mirë po e merë për sipër për kundrejt kur ke një përfitim të madhë, apo jo, se kjo është ideja. Po në që se përfitim nuk ka, atëherë për çfarë arsye e merë këtë riskun e vogël. Pra, është një kalkulim shumë i thjesht, një balans ndërmjet riskut dhe benefitit. Por shumë e rëndësishme që neve të rikthejmë debatin mbi evidenca, jo mbi mendime, unë e mendoj kështu, apo ashtu, jo mbi opinione. Shumë e rëndësishme kjo, sepse ju kujtoj që kjo nuk ka qenë vaksina më e papranuar tek ne, madje ka qenë e preferuar. Besoj, e mbani mend periudhën, ka qenë një ndër vaksinat e preferuara. Ka pasur paragjykim për vaksinat kineze dhe ruse, më shumë. Jo, më shumë ka pasur për vaksina me mRNA. Kjo është e vërteta. Më pak për AstraZeneca dhe më shumë, ndjes, dhe më të pranuara kanë qenë vaksina kineze me parimin që është teknologji e vjetër e me radhë e me radhë. Pa tjetër, neve në qëse do qëndronim gjithmonë këtë teknologjia vjetër, sot s'do kishim këto në përdurë, do vazhdonim me sinjalet e tymit, apo me telefona me kabel. Teknologjia është aty për të avancu, po një progres i kujdesshëm, që do të thotë, neve dum provat klinike, dum të jemi të sigurt, duke pa majtas dhe djathas, a jemi në rrugën e dur, dhe nëse na vjen një sinjal, neve duhet të reagojmë pa tjetër. Pse ju them këto? Sepse periudha e 21-shit, sidomos pranvera e 21-shit, besoj mbani mend se sa akute ka qenë faza e pandemisë. Që do të thotë, sistemi ka qenë i mbingarkuar me kujdesin për pacient, me parandalimin, me çfarë bëhet, me mbledhje informacioni me radhë. Për këtë, pra, mund të jenë bërë dhe gabimet e veta, pa diskutim. Madje edhe me kokë fortësi. Por shumë e rëndësishme që mbasi mbaron periudha e emergjencës, që ne quajmë periudha mbas aksionit, të bëhet një analizë e thelluar, çfarë funksionoi, çfarë nuk funksionoi, si mund ta bëjmë më mirë, si ky sistem mund të përmirësohet. Për shembull, sot unë do marr një medikament tjetër, po kam një efekt anësor. Kujt ja them që unë kam reaksion për shembull ndaj X antibiotiku? Ku shënohet kjo? Kush e merr parasysh? Kush i marr shënim? Dhe nëse këto reaksione janë aq shumë, atëherë dikur një institucion çohet ke kjo firmë dhe i thotë vjen keq ky antibiotik për Shqipërinë, nuk është më i pranueshëm sepse po shkakton shumë efekte anësore. Apo ana tjetër, ne dim dhe audienca e din që shpesh herë shtrohet pyetja, ky medikamenti a bën efekt? Për këtë shërben farmakovigjilenca dhe për të zbuluar që kemi një medikamente që nuk po bëj kanë efekt, atëherë pse i fusim ne këto në treg, pse bëjmë të harxojmë para? Shumë i rëndësishëm që ne të bazojmë në institucion dhe të bazojmë në sisteme. Dhe këto të bazohen në evidenca. Pra të heqim komponenti njerëzor nga kjo, se komponenti njerëzor fillon dhe fut gabimet. Këtu, sepse është një punë me të vërtet kolosale, dhe mendoj që na duhet një analizë prapë e ulësishme, jemi akoma në kohë për ta bërë, e periudës pandemisë, pse? Po sepse do përsëritet historia dikur, kur, nuk e dim. Do shta ne, do shta fmi tanë, do shta një për tanë, do të ri përballe me një situatë të gjashme, atëherë do duhet të mësojnë nga eksperienca më parshme. Kjo është, kështu ka shku njerëzimi për para, duke mësu nga eksperiencat që ka ndodhë për para. Dhe është shumë rëndësishme që ne ta kryjmë këtë punë. Dhe ishte një trashgimi shumë rëndësishme për breza. Po në Shqipëri, sa u aplikua kjo vaksinë dhe a ka pasur problematika të shfaqur? Shumë pak është apliku. Si numra është apliku shumë pak. Në fillim ka ardhë një farë sasie. Ka qenë pjesë e programit të Organizatës Botërore të Shëndetësisë, me në COVAX, mos gabojmë, u kriju një koalicion për të shpërnda vaksinat dhe në shtetet në nevoj, sepse pa tjetër shtetet e pasur janë parat që i marin, sepse kanë fuqi blerëse, por nuk është se ka qenë daj që i madhë numër. Në të vërtet, neve nuk e dim fix në Shqipëri, pse nuk e dim, sepse fatkeqësisht ju e dini që ekziston ai fenomeni për shkak të se i shtyn njerëzit me detyrim, filloi ai fenomeni vaksinimit fiktiv. Besoj e mbani mend. Pra njerëzit bënin sikur e kishin bërë, merrnin një certifikat nga Albania, pse? Sepse po të mos ta bënin, i kishte detyrën të mos punonin, i kishte detyrën të mos shkonin në shkollë, i kishte detyrën të mos udhtonin, mos jetonin, nuk funksionon kështu jeta. Pra, dhe si rrjedhoi neve nga krau tjetër tani, na i kemi kratë prera nga ky drejtim. Ju mbot një pyetje shumë drejt sa është përdorur, përgjigja ime është nuk e di. U mund të them sa kanë hyrë nga doganat, por nuk e di se sa kjo është aplikuar njerëz. Përqyshmëria ka qenë më e lartë se sa ajo e mRNA-s, kjo është e vërteta. Nga krau tjetër ama, ka qenë dhe një produkt që është përdorë tek moshat e reja, ndërkohë që
Europa e kishte nxjerr nga përdorimi në moshat e reja, përdorte vetëm moshat e mëdha. Ju kujtoj për shembull një mas, një vendim që nuk shkonte me logjikën, pra ndërkohë që problemin e kishim këtë vjetrit, ke njerëzit e smur, ne detyruam studentët e universitetet të vaksinoheshin. Dhe një nga vaksinat që ishte aso kohë e pranishme, ishte dhe kjo për moshat e reja, për stafet e universitetet dhe për studentët. Ndërkohë që rekomandimi ishte i kundërt, pra të shko ke moshat e mëdha për ta bërë këtë. Pra duhet të jemi shumë konkret. Varësisht të dhënave që kemi deri në këtë moment, ne duhet marrim vendimet më të mira të mundshme, bazuar mbi njohurinë tonë maksimale dhe etikën maksimale. A ka informacion që na vjen nesër? Në sferë kristali nuk kemi. Pra neve mund të flasim vetëm mbi evidencën që kemi deri sot. Po të mos kishte dalë kjo evidencë re, ne nuk do ishim sot duke folur. Ja këto po e bëjmë media. Këto që po bëjmë media do ishte mirë ta bëjmë në tavolina institucionale, në institutet përkatëse, ku nxjerrin dhe rekomandimet e duhura, por shumë e rëndësishme dhe në kohën e duhur, pra nuk është se duhet pres muaj apo vite, duhet në kohën, është njësoj si mjekimi. Mjekimin ilaçin duhet japësh pacientit atëherë kur ka nevojë, nuk duhet presësh një muaj mbasi të jetë shëruar veta ja po larg qoftë këtë shku për keq, shkosh të japësh mjekimin. Doza duhur, momenti duhur, nëse nevojitet. Dhe në fund fare ditës ja lën dorë pacientet nëse dëshiron apo jo, por do ta informosh plotësisht. Pati dy lloje vaksinash të prodhuara atëherë që ndahen nga metoda dhe teknologjia, ku hyjn edhe këto të cilat u tërhoqën nga tregu, apo pra nëse a duhet kemi frikë nga ato vaksina që janë prodhuar nga e njëjta metodë? Jo. Po, ju po thoni për teknologji me adenovirus. Kjo teknologji përdor një tjetër, është teknologji që ne njohim, e përdorim edhe për vaksina të tjera, pra përdor një tjetër virus krejtësisht të zbutur, por që nuk shkakton një problem të lartë, për të futur informacion mbi këtë virusin e ri që ishte SARS-CoV-2. Ka një mendim, ka një rrym që mendon që ka qenë ky linja pse këto tromboze janë shkaktuar, pra adenovirusi. Mirë po duhet kuptojmë që gjithmonë, ne këtë e kemi një armë, një lloj armë, është si puna zjarrit. Zjarri është shumë i mirë për të gatuar, për të ngrohtë shpinën me rradh, por duhet mbajtur në kontroll, sepse përndryshe të djeg apo jo. Pra, ka efekte edhe pozitive dhe negative. Për këtë ne ngrejmë sisteme sigurie për të qëndruar dhe për të pa. Pse them këtë? Se nëse nesër neve na vjen një problem tjetër i madh dhe kemi një armë, pra kemi një zjarr këtu, cilin për momentin e kemi mbajtur, qëndron në vend sepse në këtë moment nuk na duhesh. Dhe ne na vjen një problem nesër, ne na duhet të përdorim armët që do kemi. Hajde zhvillojmë tjera më të mira, patjetër. Investojmë dhe zhvillojmë më të mira, por ne nuk mund t'i hedhim poshtë ato që kemi. Mund t'i nxjerrim në krah për momentin se s'na duhen. Por, si më thon, e groposim një çast armën, po nëse të vjen lufta prapë, armën do e nxjerrësh. E rëndësishme është që të kuptojmë që nëse neve kemi sisteme kontrolli cilësie, sisteme raportimit efekteve anësore, sisteme reflektuese mbi kontrollin e cilësisë dhe mbi raportimin e problemit, ne nxjerrim raporte dhe rekomandime të sakta. Nëse këto ne nuk i kemi, duke mos pas të dhëna, atëherë do mbetemi, unë mendoj kështu, ai mendon ashtu, po pastaj kështu dhe pastaj futen elemente tjera sociale, politike, ekonomike që na prishin kalkulimin që duhet ishte puro shëndetësor. Kjo është shumë e rëndësishme. Fokusi është shëndetësor. Por ne kemi shumë medikamente, besoj unë, kush do që na dëgjon sot, ka ndonjë medikament, çfarë do lloj natyre në shtëpinë e vet, ka një fletë aty që po ta hapi do shofi një tufë me efekte anësore që mund të shkaktoj ai medikament që është duke marrë, por kjo do të thotë që zoti marrësh ilaçet e tensionit, do të thotë që zoti marr ilaçet e diabetit, do të thotë që zoti marrësh antibiotik nëse ke sëmundje infektive. Do i marrësh, por duke peshu gjithmonë efektin pozitiv që duhet jetë shumë herë më i lartë se sa efekti negativ. Çfarë tregon rasti AstraZeneca-s? A shtohen dhe më shumë skeptikët ndaj vaksinave me këtë rast? Po, ajo do ndodh gjithmonë, nuk doli apo s'doli kjo, njësoj do ndodh, pse sepse ky skepticizëm ka filluar që diku në 97-ën me vaksinën e Fruthit. Dhe pavarësisht që jep dhëna, mas dhënash, dhe ajo ishte një vaksin shumë e njohur, me një teknik shumë të njohur, që e njohim shumë mirë, pra nuk është çështja që janë të reja, se janë të reja, ishte goxha e vjetër. Plus kësajt, momenti që doli një studim shumë i vogël, që u zbulu i gabum,
që u zbuloi që ky person kishte konflikt interesi sepse ishte eksperti i mbrojtjes së X numër familjesh që ishin në gjyq me firmën prodhuese se donin të merrshin rimbursime, pra konflikt interesi ekonomik shumë të lartë. Megjithatë, ishte një flamur i kuq, dhe kur del një flamur i kuq, neve hidhemi në sulm. Jo unë, se 97 nuk kam qenë atë moshë për ta bërë atë punë, po kush ishte? Për të parë dhe për të bërë studime të mëdha, studime të bëra mirë, studime të mëdha me qindra mijëra vet, me miliona vet ka arrit Danimarka që i ka parë me çerek shekulli, ndjeke dhe shef që s'ka asnjë lloj efekti. Nga krau tjetër, ama mos marrja e asaj vaksine të hap rrugën ndaj patologjisë. Dhe ju besojmë bani mend që ne këtë dimër kemi diskutuar shumë për frutin, që do ta kemi dhe më shumë, ka shumë mundësi vitin e ardhshëm apo vitin mbrapa, sepse ky po bie. Dhe thjesht për t'ja shpjegu një diçka jo në mënyrë teknike njerëzve. Ne e dim që vaksina e frutit është në rënje të pranimit, është në rënje të fortë, në Shqipëri është poshtë niveleve të sigurisë në shkallë, pra numri i popullatës që ka marrë është shumë poshtë niveleve që do garantonte dhe do jepte siguri që nuk hyn frutë në Shqipëri, dhe jemi vend zyrtarisht me frutë sipas OBSH-s. Ndërkohë që numri i vaksinës bie, numri i autizëm bie apo rritet? Ky rritet. Tërë në qofë se kjo e shkakton të atë, rënja kësaj do shoqëroj me rënjen e rasteve të autizm. Do të thotë, besojnë rrath parë logikës ftohtë. Kjo do ishte e mira. Besojnë rrath dytë ekspertve të fushës dhe shifrave, sepse këto ekspert duhet bazohen në shifra, jo në mendime, dhe në fund fare duhet kuptojnë një diçka. Ne gjithmonë bëjmë një baraspeshim ndërmjet mirës dhe të keqes. Dhe në smundjet infektive ka një cikël që quhet neglizhim panik, neglizhim panik, neglizhim panik, dhe kjo është e natyrshme, nuk është se faji jon. Kshu janë njerëzit, tek ne dhe në çdo shtet tjetër. Një smundje si fruthi që ishte harruar, se është harruar, e gjeni që ishim smundje që se kemi më, kishim mbaru punë me atë. Atjetër njerëzit thonë, po, çfarë është ky fruthi? Pse t'ia bëjmë këtë vaksinën? Ku e di unë, një risk i vogël, ndërkohë fruth nuk ka. Pse ta bëj? Ky do ishte një mendim i drejtë. Po momenti kur rritet numri i personave pa vaksinu, hapen ato xhepat e mundësisë, fruthi do vi, do kemi shumë raste, do ngrehet paniku, do thotë, aja, pas kemi fut kota aso kohë, hajde rikthehemi tek vaksina, do e bëj vaksinën, mas një 10 vjetësh prap do harrojnë, panik, neglizhim, panik, neglizhim. Atë kjo është e natyrshme për njerëzit, por kjo s'duhet të jetë e natyrshme për institucionet. Pra institucionet i din këto gjëra dhe duhet veprojnë dhe të ngrejnë mekanizma që kjo të mos ndodhë. Për këtë duhet mbështet shumë fort, për shembull, Instituti i Shëndetit Publik. Mbështet jo me moralisht, mbështet siç duhet, ekonomikisht, me burime njerëzore, me infrastrukturë, t'i japësh mundësi që ato të punojnë, se aty ka ekspertë shumë të mirë. Dhe nëse ato punojnë siç duhet, ne do kemi shumë më pak probleme sot që flasim. Për shembull, shpeshherë më pyesin po mirë çfarë mund bëhet me Covidin, diçka për t'i dalë përpara. Mund të bësh ekzaminimin e ujrave të zeza. Kampione nga ujrat e zeza nuk do e bëjmë në dy, do e bëjnë ekspertët e fushës, që me një çmim shumë të lirë, me një kohë shumë të shkurtër, me një efektivitet shumë të lartë, mund parashikojnë çfarë virusesh por qarkullojnë në të gjithë komunitetin që shërbet nga ky rrjet i ujrave të zeza, me një kohë sot mërsish shumë të ulët, dhe të parashikon me afro 2 javë nëse po të vjen një val apo jo nga cila patologji, duke të bërë të mundur ty si sistem shëndetësor të ngresh kapacitetet të njerëzve, të shtretërve, të ilaçeve, çfarë dushti, apo për të dhënë këshillat për kace. Gjërat vogla dhe ju garantoj ai lloj investimi kushton më pak se investimi i bërë për këtë studio këtu, kështu që për një shtet është krejtësisht e mundshme, por është e rëndësishme të forcojmë institucionet. Pse nuk ndodh kjo? Pse mendoni që nuk bëhet? Nuk ka vullnet? Nuk ka vullnet, mendojnë, nuk ka dëshirë për të pas dhënat, sepse është një parim i vjetër politik, no data, no problem. Po të s'ka dhëna, nuk ka problem. Mos themi neve që kemi x smur dhe këtë ne e përdorëm dhe gjatë Covidit, mohonim që kishte të smur. Sot e kësaj dite ne jemi në maj të 24-s, sot e kësaj dite testet e shpejta në farmaci nuk janë. Pse? Mos ta gjesh ti që e pozitiv. Që themi neve që kemi shumë pak. Mbaj mend deri ditën që raportoni se një farë pika OBSH-ja nuk kërkon më raportime dhe nuk e bëjmë më shumë mirë. Neve thonim që rreth 360.000 vet ishin infektuar me Covid. 360.000 vet do të thotë pak a shumë një person ndër 8. Në Shqipëri. Tani, mendoni juve, a është kjo e vërtet? Në familjen tuaj, ke kolegët tuaj, ke qytetarët e tjerë. Vetëm një ndër 8 është infektu? Apo infektu nga të gjithë? Ndoshta
më shumë se një herë. Numrat janë shumë, janë të nën raportuar që të regosh që Medemek nuk e një problem, apo e ke menaxhu shumë mirë. Mu nuk më intereson kjo pjesë, mu më intereson që në qovë se ti thua të pavërtetën shëndetësi, do më shkaktosh probleme me jetë dhe shëndet. Sepse njerëzit do thonë, po, s'pas ka problem, ja, po na thonë që numrat janë shumë të vegjur, kush problemi në Tiranë, nuk është për shembull në Fierë. Në Fierë s'kishte teste. Kishte shkoqën 30-40 teste në ditë, dhe çuditërisht kanë 30-40 teste në ditë sa dilshin të infektuar. Po maksimumi se më shumë se 40 nuk dilnin dot. Tiranë bëshë 2000 teste, 3000 teste, atëherë çuditërisht Tirana ishte problemi. Kapaciteti zbulues është i rëndësishëm, na duhet jo për të vëngjishtë, sepse ka fajë njerëj që xhiron një virus në popullat, na duhet që ne të arrim të bëjmë mbrojtjen maksimale që kemi mundësi të bëjmë. Me ato mundësit që kemi ne, nuk kemi Francë, Shqipëri jemi, me ato mundësit që kemi ne, duhet jemi të thjesht, por disa mundësi kemi. Forcimi e kapaciteteve të SHP-s mund ta bëjmë dhe s'ka asnjë lloj dyshimi. Forcimi e kapaciteteve të organeve tjera kërkimore mund ta bëjmë dhe se kemi asnjë lloj problemi. Mbaj mend ka qenë një debat shumë i madh me Akademinë e Shkencave, që u debatua që nuk janë vërtet të dhënat e gjetjeve që keni ju. Që të them drejtën, nëse ne hedhim poshtë nga ana shkencore Akademinë e Shkencave, ne duhet mbyllim shtetin pastaj. Por forcoja ma, patjetër, si ekonomikisht, politikisht, me njerëz, me burime njerëzore, me infrastrukturë nëse ka nevojë, me laboratore, shuecën përpara shtetit duke forcu institucionet, jo duke bërë debate nëpër studio. Forcojmë institucionet. Sot që flasim, a kemi qarkullim të COVID-19-s? Patjetër. Është virus që nuk do zhdukej, e kemi ditur gjithmonë që nuk do zhdukej, jo se jemi në të mençurit, po e thonë dhënat dhe mbledhja e CDC-s që në shkurt 2020-s pa pas në rastet e para, është shumë e qartë, ky është një virus që nuk do zhdukej. Ku do e ketë shtëpinë e fundit? Shtëpinë e fundit do ta ketë ka ajo familja e madhe e viruseve që ne themi grip. Për shumë viruse ne themi grip, nuk i ndajmë çfarë virusi. Ktu do shkojë dhe ky, është duke shkuar, ende nuk është aty, por është shumë afër. Në këtë moment është fazë relativisht e qetë, por raste gjithmonë ka, nuk kemi një situatë vale. Pa tjetër, kur do të apresim ne? Kur të ketë lëvizjet mëdha populate, apo ndo një nën variant i ri i Omikronit, do filloj të ketë më shumë raste. Fatë mirësisht, ama, rastet e rënda janë shumë pak, humbjet e jetës janë shumë pak, se këto ne në interesojnë. Jo sa qarkullon ai si virus, në interesojnë, ore, për çfarë u shqetësuam ne që në fillim? Qofse do ishte një virus që nuk shkaktonte probleme të rënda respiratore me ato oksigjenin me shtrimin në spital, humbje jete, do ishte një virus e shumë tjerë, nuk do ishim shqetësuar shumë. Kjo bën të atë puna ma, dhe këtë e bëri për disa vite. Momenti që ne dolëm nga kjo faza akute, se u vendos imuniteti kolektiv, tashmë gati të gjithë ne kishim kaluar dhe kemi sistemin ton imunitar zhvilluar në 10 mijëra, 100 mijëra vite, për t'i bërë ballë kësaj pune, atëherë nga ky moment, situata akute ra, dolëm nga pandemia, ne kemi dalë në mars të 22-shit nga faza akute e pandemisë, po gjithmonë politikës i duhet një 6 muaj tjerë për të thënë që dolëm, dhe mbas 6 muajsh doli madhi më 18 shtator 22-shit në nderuar me zotin Biden dhe tha the pandemic is over. Pandemia mbaroi. OBSH-s ju deshën dhe shumë muaj tjerë me 4 maj 23-shit për të thënë që jo nuk e kemi më. Neve në fakt e shohim praktik. Mjekësia shkencë praktike, po fatkeqësisht pandemitë fillojnë gjithmonë me një arsye shëndetësore dhe mbarojnë gjithmonë me një vendim social dhe politik. Kjo është e vërteta për këtë pandemi, për çdo pandemi që ka kaluar dhe fatkeqësisht edhe për pandemitë e rradhës. Zotë Ali Mehmeti, faleminderit që ishte me mua në studio dhe gjithë detajet dhe analizën që ju ndatë me ne. Faleminderit.